madhe. Shmendim ka Elvisi, do rrim gjithë ditën zë merë me vesh. Se Elvi është marrëdhënia familjare. Ata të mbërët, lutem. Ata marrë, lutem. Faleminderit. Ajo që them, ajo që po them është kjo, që normalisht ku ka disa skemat mendurit, dhe kjo është reale, të mlefit, të keq kuptimit, të keq informimit, dhe më thonë, kjo është faktike, për muslimanë më thonë, dhe për islamin Shqipëri, kjo është kjo dije. Dhe kur ekziston një gjë e tillë, atë nuk ka rëndësi ngjarja. Po atë prapë jemi në dy regjistra të ndryshëm, se një regjistër jemi te deklaratat, një regjistër është keq kuptimi i deklaratave si pasojë e paragjykimit fetar. Po, atëherë dalim te kjo. Tani dalim. Po mbeteshim një herë tek deklaratat që janë një pjesë e madhe, pastaj shkojmë te paragjykimi fetar në pjesën e dytë. A mund mbetemi vetëm te deklaratat? Atëherë te deklaratat. Mund t'ju hap atë që është paragjykim fetar, po për momentin jemi vetëm te deklaratat. Atëherë deklaratat. Janë deklarata ku dhe jashtë religjionit vetë the, diskutojnë. Kush e di sa gra dhe burra shkojnë te psikologja? Për ta pyetur për problemet ngjashme, a kam problemun me burrin, a duhet jemi. Domethënë, ky është problemi i diskutimit përditshëm. Me i fjalë ishte zgjidh blend. Ky Fatmat më kishte thënë mua pa e nxjerr në faqen e saj. Elvis ke ofenduar femrën, do t'i thojë se dëgjoj ligjërat në plot se i kam quajtur parajs femrat. Po pse më çdo mi bëu ti debat shoqërisë? Kjo është jam parajs Fatmat. Dhe pozicionim. Pas asaj dëmunë shërbim ngjarje. I kthehem. Pse them në shërbim ngjarje? Sepse jo Fatmat, ke drejt.